Përshëndetje gjithëve, mirë se rikthyer në kanalin tim. Atëherë, nëse më keni ndjekur këto kohë të fundit, un kam thënë në videot e mia që do flas për Binance Coin, sepse siç e dim tashmë besoj 99% për juve e din që Binance Coin që nga dhjetori janari ka patur një rritje prej më shumë se 300% në çmim, dhe un kam thënë që do flas sepse un mendoj që kemi këtë rritje dhe pse, dhe gjithashtu në këtë video do flas edhe pse ju duhet patjetër që të bashkoheni me këtë platformë nëse mundeni, por edhe nëse s'mundeni ju ftoj që thjesht të blini këtë coin. Dhe do ju shpjegoj se përse mendoj një gjë të tillë, pavarësisht se tashmë jemi në 300% rritje dhe normalisht po ta marrim në këndvështrimin e një traderi, nuk blihet moneda kur ka shkuar 300% rritje, por duhet të blihet kur jemi në rënje. Gjithsesi unë mendoj të kundërtën dhe shumë shpejt do ju a shpjegoj. Praktikisht tashmë ne siç e përmenda në fillim, pothuajse 100% e jona e njohim crypto exchange-in Binance, e dim që është një ndër më të suksesshmit në botë dhe normalisht për ta shprehur këtë do kaloj në disa pika ku unë mendoj se pse ky crypto exchange është kaq i rëndësishëm, pse tokeni ose coini i tyre është kaq i rëndësishëm dhe pse ne duhet patjetër që të bashkohemi nëse normalisht nuk jemi bashkuar tashmë. Dhe për gjithë ato që nuk janë bashkuar, nuk kanë një account në Binance, ju ftoj që të normalisht po përfitoj edhe nga rasti që të shkoni në përshkrimin e videos dhe keni linkun tim për Binance, dhe kështu nëse bëni trade në këtë platformë do më jepni një dorë të vogël edhe mua, sa do e vogël shënci ka. Gjithsesi në këtë mënyrë ndihmojmë njëri tjetrin, por duhet thënë që fatkeqësisht jo të gjithë shqiptarët ose le të themi zona e Ballkanit, Maqedoni, Kosovë, Shqipëri dhe Malizi mund të përfitojnë nga kjo platformë, sepse kemi ca kufizime, probleme IP-sh, probleme rregulla shtetërore ku shteti jon nuk përfshihet. Kështu që ndoshta një pjesë e juaja nuk mund të bëjnë pjesë e kësaj platforme, por gjithsesi ka mënyra me VPN ose nëpërmjet një të njohurit ton që mund të kemi një shtet që suportohet, mund të hapim një account tonin pa problem dhe ta përdorim me këtë crypto exchange. Gjithsesi, edhe nëse nuk mund të hapim një account fatkeqësisht në këtë platformë, mund të përfitojmë nga kjo platformë duke bler monedën e kësaj që është BNB token ose Binance Coin, që praktikisht mund të gjeni në exchange të tjera që po të shohim këtu. Kemi mos gabohem Trade Satoshi, kemi LB Bank, por këto Gate.io është një crypto exchange i cili mund të hap një account, unë kam një account tek kjo. Po ashtu kemi Hit BTC, edhe këtu mund të hap një account nga Shqipëria, Kosova dhe Maqedonia, jam i sigurt. Po ashtu kemi edhe të tjera si Kyber Network, Banker Network etj ku mund të gjeni ku mund të hapni një accountin tuaj dhe mund të blini këtë token nëse nuk mund të shfrytëzoni platformën e Binance, sepse siç u thash është e kufizuar. Atëherë, po të kalojmë tek ajo çfarë është më e rëndësishme, është përfitimi. Përfitimi që ne mund të kemi nga kjo platformë, dhe ka shumë arsye sepse kjo platformë është kaq e suksesshme dhe pse ne mund të kemi mundësi që të përfitojmë nga kjo platformë. Dhe po të mundohem ti radhis ose ti listoj në një farë liste, ka shumë arsye, por ajo çfarë duhet të përmendim është normalisht fakti që ky crypto exchange është tashmë më i suksesshëm në botë, ka qenë më i suksesshëm crypto exchange më i suksesshëm në botë me më shumë fitime në 2017, po ashtu edhe në 2018. Normalisht ne e dim të gjithë këtë. Madje mund të themi që ka qenë edhe më e suksesshme se shumë banka botërore me rëndësi botërore, banka tradicionale të cilat kanë me qindra mijëra punonjës, banka të cilat kanë mbi një shekull jetë. Kështu që ky është një tregues shumë i mirë për treguar që kjo platformë është e suksesshme, dhe patjetër që tregon edhe potencialin që mund të kemi ne, potencialin e fitimit duke përdorur këtë platformë, por normalisht duke bler tokenin ose coinin e saj. Një fakt tjetër që mund të përmendim është se ky crypto exchange, po të shkojmë te CoinMarketCap, do shohim që është gjithmonë në vend të parë, po nuk që në vend të parë, po flas për sasinë e tregtuar në 24 orë, për volumin e tregtimit në 24 orë, është gjithmonë e para në rang botëror në gjithë crypto exchange-et. Edhe po mos jetë në vendet e para, është gjithmonë në top 3, minimumi bie në top 5. Kështu që është një ndër crypto exchange-et më të rëndësishme në botë normalisht, dhe me volumin më të madh në botë për sasinë e tregtuar në platformën e saj. Kështu që patjetër ky është një indikator shumë i mirë për këtë crypto exchange.
Një fakt tjetër që mund të përmendim është që ky crypto exchange përmban shumë monedha, një numër shumë të lartë monedash, po ashtu përmban dhe suporton një numër shumë të lartë shtetesh në të gjithë botën. Fatkeqësisht Shqipëria është përjashtuar kohët e fundit dhe Kosova, por gjithsesi thash ka mënyra nëpërmjet VPN ose mënyra të tjera, nëse kemi njerëz në shtete ku suportohet, mund të hapim një account pa problem, sepse ma kanë thënë që është e mundur një gjë e tillë dhe ma kanë vërtetuar, kështu që edhe unë po e them që është e mundur që të hapim nëse duam që patjetër të kemi një account në këtë crypto exchange, por thjesht edhe duke bler coinin e saj unë besoj që do kemi përfitime nga kjo platformë. Një fakt tjetër që mund të përmendim është i rëndësishëm dhe që e bën këtë crypto exchange të besueshëm dhe të rëndësishëm është se siç e përmendëm deri tani ka tokenin e saj, ka coinin e saj dhe patjetër kjo është e rëndësishme sepse jep kredibilitet këtij crypto exchange, sepse duke pasur tokenin e saj, duke qenë se kjo kompani po krijon edhe blockchainin e saj, normalisht që ne na jep besim sepse e dim që punonjësit e saj din çfarë bëjnë, e din si funksionon crypto worldi, e din si funksionon blockchaini, kështu që patjetër që i jep kredibilitet dhe na bën që të bashkohemi dhe që të mendojmë që kjo kompani do ketë përfitime dhe sukses në të ardhmen dhe në mënyrë edhe ne të përfitojmë nga kjo, pse jo. Dhe po të kalojmë tek faktet më të rëndësishme që e bëjnë këtë crypto exchange më të suksesshëm dhe më potencialin që ne të kemi fitim nga crypto exchange janë disa fakte, por unë do përmend ato kryesore që unë mendoj që janë më të rëndësishme, që praktikisht fakti i parë se është crypto exchange më i kërkuar në botë dhe ne e dim që çdo platformë e ka ëndër tashmë që të listohet në Binance dhe kjo patjetër për gjithë ato pika që përmendëm deri tani, por patjetër edhe për faktin që duke qenë se ka shumë coin të listuar, duke qenë se ka shumë volum, duke qenë se ka shumë user, patjetër që në momentin që një coin i ri ose një token i ri listohet në këtë platformë merr një rritje shumë të lartë në çmim, kështu që përfitimi është shumë i mirë si për developers, po ashtu edhe për njerëzit që përfitojnë nga situatat pump and dump, sepse fatkeqësisht nuk mund të eliminojmë këtë situatë, por gjithsesi nëse listohesh në këtë crypto exchange, ti do marrësh pumpin ose rritjen më të madhe që mund të marrësh në çdo crypto exchange tjetër. Qoftë edhe nëse listohesh në 2-3 crypto exchange të tjera, nuk do marrësh të njëjtin pump që merr në Binance. Dhe këtë e kemi të vërtetuar me shumë monedha dhe mund të vërtetohet shumë kollaj në historikun e tyre në momentin kur janë listuar në Binance. Dhe patjetër kjo që është një fakt shumë i rëndësishëm që tregon se kjo platformë është ndër më të mirat në botë, ose më të themi më e mira në botë dhe me potencialin më të madh për përfitim për ato që e përdorin këtë platformë, por edhe monedhën e saj. Dhe fakti tjetër që mund të përmendim është ose më saktë dy faktet më të fundit që unë mendoj që kanë ndikuar edhe në këtë rritje që kemi pasur me mbi 300% nga dhjetori janari deri tani, është fakti i parë se tashmë në këtë crypto exchange mund të blihet direkt me kartë krediti nëpërmjet platformës Simplex, dhe patjetër kjo është një gjë shumë e mirë, kështu që ju ftoj që gjithë ato që kanë account ose që nuk kanë account të hapin account, sepse mund të blini direkt me kredit kartën tuaj nëpërmjet platformës Simplex. Platforma Simplex funksionon me Shqipërinë, unë kam përdorur tek platforma Coin Mama që përdor të njëjtën gjë, nuk e di nëse ka ndryshuar, por gjithsesi tashmë kjo bën një fakt shumë të rëndësishëm për këtë platformë, sepse njerëzit nuk kanë nevojë më tani të shkojnë në një platformë tjetër të blenë me kartë krediti atje nëse kanë të njëjtën nëse kanë të vetëm në mënyrë blerje dhe pastaj të transferojnë në Binance, që do thotë paguajnë 2 fish fee etj, por tashmë mund të blihet direkt kështu dhe patjetër që kjo ka ndikuar në rritjen e çmimit, sepse patjetër që ka sjell më shumë volum të investuar në Binance, patjetër që ka sjell më shumë aktorë ose users në Binance, kështu që patjetër rritja e volumit dhe rritja e userave normalisht që ka bërë që të kemi edhe rritje çmimi. Por për të kaluar tek e fundit, ajo që besojnë që ka ndikuar më shumë në rritjen dhe pumpin e çmimit të Binance, që në fakt nuk do të quajë në pump sepse është një gjë shumë e rëndësishme, është se Binance tashmë do krijojë dhe ka krijuar tashmë një DEX ose decentralized exchange të sajin. Dhe për gjithë ato që nuk e di, një decentralized exchange është një crypto exchange i bazuar totalisht në blockchain. Dhe nga vetë emri konsiderohet që një exchange i tillë do jetë i decentralizuar, nuk do jetë i kontrolluar nga një entitet i caktuar, pavarësisht se ka normalisht
njerëz që mendojnë të kundërtën sepse thonë është i njëjti CEO, janë të njëjtët njerëz, është i njëjti grup njerëz dhe firmë që e kontrollojnë, si mund të jetë decentralized. Por gjithsesi, decentralized exchange, nëse ndiqni edhe CoinMcAfee tashmë e dini që CoinMcAfee është një guru i crypto exchange dhe blockchain technology dhe ai ka thënë gjithmonë që hapi më i rëndësishëm që do vi për blockchain teknologji dhe për kriptomoneda do jetë momenti kur do hapen decentralized exchange, sepse ai beson që këto decentralized exchange nuk do jenë në gjendje të kontrollohen as nga shtetet, as nga qeverit, nuk do jenë në gjendje që të manipulohen etj etj, kështu që do jetë një ndër hapet më të rëndësishme në botën e blockchain teknologji, do jetë hapi next big step praktikisht, kështu që duke qenë se Binance tashmë ka një DEX të tij, një decentralized exchange të vetin që do të ndërtohet bazuar në blockchainin e saj, në blockchainin e krijuar nga vetë Binance. Kjo patjetër që do jetë i pari në gjithë botën, dhe ne dim se çfarë ndodh në botën e kriptomonedave kur ndodh diçka shumë e rëndësishme dhe kur ndodh për herë të parë dhe kur ndodh në rang global. Imagjinojeni se çfarë rritje potenciale, sepse nuk mund ta themi me siguri, do ketë kjo platformë, do ketë monedha e kësaj platforme, kështu që edhe përfitimet do jenë edhe shumë të mëdha. Normalisht aktualisht jemi në fazë test të kësaj platforme, nuk është lançuar akoma. Gjithsesi, faza test është lançuar që nga data 20 shkurt dhe prandaj kemi edhe një rritje të tillë, një pump të kësaj platforme dhe këtij coini me një vlerë mbi 300% tashmë nga dhjetori janari i këtij viti, kështu që unë realisht mendoj që do kemi me të vërtet një përfitim shumë të mirë nga kjo platformë dhe nga ky coin, kështu që duke qenë se fola lart e poshtë shumë dhe nuk e di nëse isha i qartë, po flas pak me emocion në këtë, sepse edhe pse çmimi, unë mendoj që edhe pse çmimi i këtij tokeni i kësaj platforme ka arritur tashmë në mbi 300% rritje, normalisht që duke e parë në këndvështrimin e tradersave nuk është momenti mirë që të blihet kjo platformë. Por unë mendoj që nëse ju doni realisht të investoni në këtë platformë, pasi normalisht investimi ky nuk është unë nuk bëj le të themi këshilla profesionale për investim, unë jap thjesht mendimin tim, normalisht duhet ta them këtë siç e thon të gjithë, sepse ndoshta dikush mund të gabohet nga kjo, sepse në fund të ditës secili mba përgjegjësi vet për investimin e tij, nuk është se thash unë edhe duhet bëhet ashtu, por gjithsesi unë mendoj personalisht që edhe pse vlera është mbi 300% këto muajt e fundit, unë besoj që realisht ky coin dhe kjo platformë ka mundësi që të shkojë edhe më shumë. Dhe duke parë, siç e përmendëm më sipër, duke parë faktin që do jetë crypto exchange i parë në botë që do lançojë një DEX, duke parë që është crypto exchange i parë në botë për trading volume, duke parë se është crypto exchange më i madh në botë me fitime më të mëdha edhe se institucione të tjera globale, banka të rëndësishme botërore që kanë mira punonjës, që kanë qindra vite punë ose më shumë se një shekull punë, le të themi, jo qindra vite, atëherë patjetër që unë mendoj që do ketë potencial edhe më shumë se $15 për token. Madje nuk besoj që do ndodh, pasi nuk besoj që do ulet supremacia e Bitcoinit, por gjithsesi mendoj që kjo platformë dhe ky token ka mundësi në momentin që do lançohet në blockchainin e tij dhe do ketë platformën e saj në blockchain të bazuar totalisht në blockchain dhe DEX-in e saj dhe normalisht tokenin e saj, sepse duhet patjetër që të përdoret ky token, të blihet ky token në mënyrë që të përfitoni nga platformë, atëherë patjetër që çmimi ka potencial që të rritet akoma dhe më shumë dhe madje të shkojë edhe në vend të parë. Pavarësisht se unë nuk e besoj, por e ka me të vërtet potencialin e tij që të kaloj edhe në vend të parë, t'ja kaloj edhe Bitcoinin në coin market cap, ose për volum, ose për sasi çmimi total. Kështu që prandaj unë besoj që kjo platformë do ketë shumë sukses për gjithë ato që nuk dinë se çfarë është një DEX ose një decentralized exchange. E thënë shkurtimisht, është siç e përmenda në fillim, një crypto exchange i bazuar totalisht në blockchain technology dhe që është i decentralizuar, ku ne posedojmë të gjithë nga fraza prej 24 fjalësh ose 12, varet se si do krijohet, po ashtu posedojmë edhe private keys tona,
që siç e dim në crypto exchange-et aktuale ne nuk posedojmë asgjë, posedojmë vetëm adresën tonë publike ku ne mund të marrim, dërgojmë coins të marrim ose të dërgojmë coins, kështu që është patjetër një revolucion. Do jetë me të vërtet një revolucion në botën e kriptomonedave dhe blockchain technology. Kështu që këto janë arsyet sepse disa nga arsyet, sepse normalisht ka edhe të tjera, disa nga arsyet kryesore sepse unë besoj që Binance do jetë me të vërtet dhe është me të vërtet një kompani kaq e suksesshme dhe do jetë edhe më e suksesshme, kështu që nëse doni të investoni, ju ftoj që të bëni një investim. Normalisht kjo u takon juve, është çështje personale, por nëse doni mendimin tim, unë ju ftoj që të bëni një dollar cost averaging in, që praktikisht quhet, nëse për shembull ju keni $2000 për të investuar, aktualisht edhe pse çmimi është mbi 300%, unë mendoj që mund të blini gjysmën mund të investoni gjysmën e parave që keni për të investuar, pastaj normalisht prisni, nëse çmimi shkon poshtë, atëherë blini edhe një pjesë tjetër, nëse ulet akoma, blini prapë edhe një pjesë tjetër, kështu shkallë. Por edhe në të kundërtën, nëse çmimi fillon të shkojë lart, prapë mund të blini sepse keni këtë gjysmën e investimit që keni bërë në këtë moment, me anë të cilit mund të keni përfitim të mëvonshëm. Kështu që prandaj quhet edhe dollar cost averaging in, domethënë që të bëni një investim shkallë ose me një mesatare, le të themi. Por gjithsesi, nëse doni të investoni në Binance Coin, nuk është sepse nëse e shikojmë në terma afat shkurtër dhe afat mesme, ndoshta mund të ulet çmimi, sepse nuk mund të parashikojmë nëse do ketë ndonjë crash ose jo. Nëse do ketë ndonjë crash, do ketë rënje edhe Binance Coin se s'bën, është e detyrueshme. Por nëse nuk do kemi crash, atëherë unë shoh shumë të vështirë që të ulet çmimi, ose nëse do ulet shumë pak, nuk besoj që do shkoj më në vlerën e $4, $5, ku unë duhet të them që fatkeqësisht për mua u tregova shumë greedy, sepse doja të blija kur ishte diku ke $4, $5, po thash po pres kur të shkoj tek 3-shi, pastaj ajo nuk shkoi, shkoi tek 5-6, pastaj era prap tek 5-a, edhe prap u tregova greedy ose lakmitar dhe thash hajde do shkoj edhe një herë tek 4-a, nuk shkoi, pastaj sipër dhe kështu që e humba rastin. Gjithsesi tashmë kam vendosur me këto lajmet e fundit, me credit kartën dhe DEX-in e tjerë, kam vendosur që do investoj në këtë Binance Coin sa po të më jepet mundësia, qoftë edhe nëse çmimi është kaq i lartë dhe do qëndroj kaq i lartë, edhe nëse do ulet, sepse unë e shoh në terma afat gjatë. Siç e thash, nëse e shohim në terma afat shkurtër ose afat mesme, ndoshta mund të kemi humbje, mund të kemi rënje nga kjo. Por në momentin kur të lançohet DEX, në momentin kur të stabilizohet tregu, ose po themi në momentin kur të kemi bull runin tjetër, dhe nëse kjo koincidon edhe me lançimin e blockchainin të vet Binance Coin dhe DEX-it të saj, atëherë më besoni që kjo monedhë ka potencialin për të shkuar edhe në vend të parë, t'ia kaloj madje edhe Bitcoinit. Kështu që kaq shumë besoj te kjo platformë, por gjithmonë edhe një herë në terma afat gjatë. Që afat gjatë do thotë të paktën në terma vjetore ose edhe më shumë. Por gjithsesi, mrekulliat e dim që mund të ndodhin, por mund të ndodhin edhe tragjedit në kripto, por po mundohemi që të tregojmë pozitiv dhe të besojmë tek mrekullit në këtë rast, që mund të ndodh edhe më shpejt se një vit ai pump ose ai rritje që mund të ketë kjo monedhë, dhe kështu të kemi edhe përfitim, se jo. Okej, atëherë kaq kisha për sot, shpresoj të kem qenë i qartë. Nëse keni ndonjë paqartësi, patjetër që mund të më pyesni në komentet e videos, po ashtu edhe në social media, dhe nëse nuk keni tashmë një account dhe mund të hapni një account në shtetin tuaj me Binance, ju ftoj që të përdorni kodin tim referral në mënyrë që të më ndihmoni edhe mua sadopak nëse bëni trade, sepse nuk përfitoj gjë nëse nuk bëni trade. Dhe kështu ndihmojmë njëri tjetrin, por gjithsesi keni mundësi që të bleni Binance Coin edhe në crypto exchange të tjera, siç thash. Nëse doni vetëm thjesht që të mbani coinin thjesht për çështje përfitimi, për terma, sidomos për terma afat gjatë. Okej, atëherë, si gjithmonë para se të ikim, mos harroni që të bëni subscribe, po ashtu aktivizoni dhe post notification, dhe jepuni like dhe share videove, dhe njëherë mund të përdorni edhe kodet e mia referral që kam në gjitha videot e mia në përshkrimin e videos i gjeni të gjitha, kështu që mund të më jepni një dorë edhe mua. Dhe si gjithmonë shihemi ose dëgjohemi më saktë në videon tjetër. Ciao ciao.